djali me mungoi nga ora 19 e drejt ditën e diel dhe nuk e kam pa ma. Ishte me mu të puna, iku nga puna dhe drejtën pa ditur. La celularin në shpi, la kufjet, la krejt dokumentet, as i gjithë s'ka marrë me vete, saj të kanë dokumentet ljoja se pa ikë kuna, anë i gnej. Edhe, e denantum të policia. Kuar e denantuat? Për të siguru për vetë, a thu, e kanë kapë, kam shku djelen, mas dite. Edhe, për të denantu, e denantu e sot, nga ora 11:00. Po pëse jo djelen? Po djelen nuk e denantu, se thash të pys, a e ka kapë policia, mos ka bane i gabim këtu. Mos ka bane i gabim këtu, a dhe e lash, të shima, thash, mos të ulli burnin për herë. Ju, si prind, me sa ashtu dini ju, ka pas problem me njeria, zërnja, këtë të dhjumë? Kë është, ka qenë edhe është, edhe mund t'jetë, ishallë, njeri qetë, njeri komunikus me shokë, preq, diturisht ta ka pas. E kam pas me kemp, të kempi, me skizofreni, Skizofreni e famës qëtë ajo, në gjumë një kësore. Edhe nuk e kam pas shqetsus. E kam pas në kura, më ka kuru një doktor i mirë Shkodëran, edhe kam vërdu kurën. Tëni i humi pikët ka një 2-3 dit. Po ka ndohër në herë që ka të smonë dhe njëria, rjeshe më njëria. Ja. A ka pas rast të tjera që është lërgu nga banesa? Po ka 5-6 vjetë që i kurohet. Ka pas rastet tira që është largu nga banesa? Nga banesa pa më leje mu nuk e largu. Ka shku në Tiran një 2-3 herë, i kam dhanë lekt, i kam pas telefonin me vetë, i kam komuniku me te dhe ka ardhë rahat. Ju apo familje juaj, keni probleme me njeri? Ja, të deri sot jo. Jena 2 pensionistë, s'kete që me pas probleme të shti. S'kam qatë. Kriblini, daja i Edvin Bardosi. Mu më kanë lajmënu qësh dje, baba dhe nana e këti, se djali nuk në karë në shpi qësh në orën 11 ditë në djetë. Edhe kemi dalë sot, kemi ba denancimin ke policia, rrëth orës 11 ka qëtë. E në kontrolu? Kemi lajmënu dhe plët fuqishmin, nuk ishtë ati plët fuqishmi, ishtë në do emision e tjera. Baba i vetë furt mërenë dhe pa një denancimin. Kash dilë. Ku i ka humë kontaktet e të liri me familjen? Qysh në orë 11 ditë në djelë, nuk di gjanë kush ma për ta. Ditë në djelë në orë 11, për ku është drejtu e të liri? Atë djelë ka kanë direkt ke kisha këtu, ke qytet latit. Ka dal nga kisha dhe s'ka marë rasi kontakt mas një afer të afer ti. Ju si familjarë, qëfa kërkoni? Ne kërkojmë të shirë vetëm me gjithë faktën që ta dimë që të... Në ajsa e njihni ju si dajt, ka pas raste që mund t'i trazuo ose Ja, asi herë kam marrë në plazh, gjithë verën ka arë me mu në plazh, asi dhoj fjalet nuk ban me karkan në rëpë gjallë, as ka pas shoshtit mire, gjanë, ajt nuk ashtë puna se ka qenë një ismun për por, ajt ashtë ka 4-5 vjetë e mëra pasi ka qenë në Greqie, ka qenë anë e këne, po punë të vetat, zotin. Masi morën denancimin, i pyëta, e pyëta shefin, atë që i mori atë, e më tha, ne tha e përhapim të lajmë, tha, në kërë Shqipërin, tha, mërë policia, tha, interesohën ata, kaqë. Interesohën ata, unë i thoshë për në deri.